Hola, hola muchachos. Jam Redinela dhe jam përfaqësuese e grupit tim si vajza moratore. Jam këtu për t'ju prezantuar idenë tonë inovatore. Në fakt, një ide inovative lind nga ndonjë nevojë apo dëshirë e jona për diçka që nuk gjendet në treg. Kështu është ideja jonë. Si tre vajza super chill dhe super fun, ne duam të argëtojmë me shoqërinë tonë. Për vende të cilat në Tiranë janë të pakta ose super boring. Këtë kemi menduar që të sjellim. Kemi menduar të sjellim një ambient për të rinj mbi 16 vjeç dhe për çdo njerëz që ndihet i ri në shpirt. Ambient do i ofroj lëra të kategorive të ndryshme, duke filluar nga ato sportive, lëra elektronike, lëra tavoline apo edhe mos u nxe për të vënë pak në lojën e rrethuar tuaja. Një nga avantazhet tona është komoditeti që ofrojmë për femrat dhe për meshkujt. Ku vajzat mos ndihen sikletosura nga sytë e meshkujve pianes që ndodhen ndonjë në Tiranë. Gjithashtu ofrojmë edhe çmime shumë të arsyeshme, duke qenë se frekuentuesit tan do të jenë kryesisht studentë të rinj. Ofrojmë edhe movie night, karaoke night, dance night, ku të rinjt mund të jenë më tepër me njëri tjetrin, po gjithashtu edhe të përputhen. Shaka. Ata mund të jenë në praninë e pijeve dhe snacks që ne ofrojmë. Argëtim, sfida dhe të qeshura vetëm në mbretërinë e shumë shumë largët.